É que hallin ti, te partia democratica, que hall ti se sa democrat mbledhun, t'ka marr malli ty, t'ka marr malli, thuajem ka marr malli për Sali Berishën, dhe për Ilir Metën, thuaj të dëgjojnë gjithë, shko dhe ti në foltore, zotri, ose fillo foltoren tënde, bëni tre këndshin e Bermudës, dhe qani hallet bashkë të tren, qofse i keni të njëtat. Unë jam tu për të qarë hallet e shqiptarve, as tuat, as Sali Berishës, as Ilir Metës.